Të dashur republikan brenda dhe jashtë Kosovës, të gjithë ne që jetojmë në republikën tonë kemi profesione të ndryshme. Dikush është bojt e blektore. Profesor e mësuese. Ushtare e polic. Doktoresh e dentist. Kamarjer dhe shankiste. Grimere, frizer e kështumeruat. Me qenëse se cili prej nesh është mbretë dhe mbretëresh e parosun, jemi ne ata që vendosin vetë se si ta shpenzojmë atë. Për mes blerjes së produkteve vendore që i prodhon Kosova jonë, ne gjenerojmë direkt vendet të reja punën. Kjo bën që të paguhet tatim më shumë për pagat e reja dhe tatim më shumë në fitim për biznese. Të hyra këto që rritin edhe më shumë buxhetin e Republikës sonë. Bëgjeti më i madhë do të të rritje të pagave për krejt punëtorët të sektorit publik. Kurse hapja e vendeve të reja të punës e ullë konkurencen për to, që i bie përmirësimi kushteve edhe për punëtorët të sektorit privat. Pra, me një trame, dytë vrame, thot popli jo. Jo si bojtë dhe blektore që asigurën i bukën Republikës sonë me konsum të produkteve vendore e rrës një mërqenin të uaj. Ju profesor e mësuese që rëzënoni dje, mësonani që të blenë produkte tona përveç me fjallë edhe me vetë. Ju si ushtare dhe polic, që mbroni kufin të jashtëm të Republikës, si dhe sigurinë e brendshme të saj, Kosova po ju thret në një detyrë të re. Ju si doktoresha e dentist që përkujdeseni për shëndetin tunë, shëndosheni edhe ekonominë e vendit, sepse ajo ka nevojë për ju. Ju si kamarier dhe shankiste, përmes blerjes së produkteve vendore, kontriboni direkt në hapjen e vendeve të reja të punës. Që në kupton më shumë klientel edhe për ju si grimere e frizer që mos bukurani për çdo human det. Qëfar dhe rutinit të gjatë që ndërmarrim, gjithmonë e vëjitet një api vetëm për t'ja filluar? Republika juën duhet të mbrojtur, duke filluar nga detajet më të vogla. Dhe blerja e produkteve vendore është një prej tyre. Të gjithë jemi antarë të kujpazhit ta një së quajtur Kosovë, dhe për të rëndruar drejtujrave të vendeve evropiane, duhet që t'japim lopatave një zëri. Andaj, juftojmë të në pashkangjiteni.